Mirëmëngjes, urdhëroni. Ulini pak zërin e televizorit, ju lutem. Andi, të përshëndes, Andi. Të përshëndes edhe unë. Ju dëgjoj mendimin juaj. Andi, mendimi jonë ashtu, Andi. Tokat, shiko. Ka shumë toka që janë pandara. Janë kufizuar nga privati. Në këtë tre shteti ku kufizuar nga privati. Aty ku kufizuar nga privati, ti lihet privati, të ndërsohet në ben, edhe të rrugë. Është zhvillim problemi. Ku bashkohet ka çdo tokë shteti dhe bashkohet me privatin. Kështu që çdo vend, aty të vlerësohet, atë të thuaj vetë aty që është të ngjitet. Në investim. Kështu që edhe parat i kanë në shtet. Kështu që është zhvillim për të mos ta bëjë lëm të punë. Jo, kjo po ajo. Toka ku kufizohet, kjo se do tjetër e ta marrë, se do e bjerë tjetër. Keni diçka për të skemën e pensioneve, po nuk di, ndoshta keni vetë një merak, ma thuaj. Ashtu për pensionet, Andri, duhet të shikohet, Andri, duhet të thash, mama ime me 100 mil lek, Andri, ka përnur një të fjarë me 100 mil lek, tashtë të vejë apërshqit, Andri, të ngrije të vejë apërshqit, të kjetë edhe jetë atë 200 që të pasë minimalja, me këta. Po, jo, ajo që unë duhet ju pyes është, përveç shtetit që duhet të ketë kontrole pa tjetër për këto pagat e nëndeklaruara, po vetë ne qytetarët e diri tjerë, se ne dim njaftë mirë që marri mix lek, edhe një shumë në kalon në bank, tjetër në ndorë. Kjo do të thotë që ne dëmtojmë edhe vetën tonë, kur të marim pension, kur dalim në pension, po dëmtojmë edhe skemën e pensioneve për ata që marim momentalisht pension. Andi, skema e pensionit, 2-3 mijë dëmtojët, nuk diskutojët, dëmtojët në qofë se nuk deklarojët real, pakët reale. Ja të mund diskatë, ja të dizhe dinamë. Po, më thujë. Pata gotë në punë para sa vitesh. Edhe sa bende, nuk e ipte kopjetë rogën. Në kompani private, bësë. Dijet që, e nuk e ipte roga. I takonë të përse më 300 mil lek. Ipte, kanotë në bank një bëpakis, të të ipte në dolar. Po. Në kështu që andi, këtu dëmtojtë pensionin njësë, kur dite gota ime në pension njësë, nuk do mirëte. Prandaj, lukta bërë të ashti, këtë fitosh njësë. Po pra, exakt, po adhe ne si qytetarë duhet që të denoncojmë edhe të themi që kështu po në ndodhe tjere të ekë institucionet. Andi, djetë të shplotun, Andi, gjo. Do, jo unë, jam o regull, po nuk denoncojnë do të i e kina punë, Andi. E kështu që nuk kanë kovenë, pa të. Atere, do të vazhdoj kjo histori. Pa tjetër që duhet këtë dhe shteti kontrolë shumë dhe rept, po. Shiko, Andi. Nëse dhe ne nuk denoncojmë, do vazhdoj kjo histori një farë. Mirë. Faleminderit, pa tjetër, faleminderit për telefonatën dhe mendimin që nëmë së bashku në studion.